Këngëtarja Fi Loreta Rashi, një ndryshe si Fifi dhe partneri saj Aldis Patushi, janë përfolur gjatë në mediat rosë që pasi dolën publikisht si çift. Ata nuk kanë nguruar t'ja shprehin publikisht dëshurinë njëri tjetrit, por së fundmi ka qenë Fifi ajo që i ka bërë publikisht një kërkesë Aldisit. Në një video të ndarë në Insta Story, këngëtarja shihet krah Aldisit e teksa shkruan: "Të dua deri në vdekje dhe hajde tundu mos më rri. Unazën tani." Sigurisht nuk mungoj një reagim nga ana e Aldisit, e cili ka ripostuar në profilin e tij storin e Fifit me mbishkrim: "Unë e kam pas planifikuar në jetën time këtë." Që në fillim të lidhjes, çifti nuk është kujdesur t'i fshihet syve kryeshtar, duke shfaqur haptësi dashurinë e tyre. Aldisi e shoqëron Fifin edhe në koncertet e saj, ku shpesh marrin vëmendje me veprime romantike. Kujtojmë se këngëtarja zyrtarizoi lidhjen e saj me ish bashortin e modelit së njohur Adrola Dushit gjatë një koncerti të saj. Aldisi dhe Fifi u puthën para të gjithë publikut dhe videoja e tyre qarkulloi kudo në rrjet. Disa kohë më parë qarkulloi edhe lajmi se Fifi e Aldisi janë në pritje të fëmijës së tyre të parë, por më pas gjithçka u mohua. Muaj më parë, postimet e tyre ku etiketonin njëri tjetrin si mami dhe babi bën xhiron e rrjetit dhe nxitën dyshimet se çifti po presin një fëmijë. Ky do të ishte fëmia i parë për Fifin dhe i dyti për Aldisin. Ky i fundit ka një djalë, Troin, me modelin Adrola Dushi, me të cilën ka qenë i martuar. Aldisi poston shpesh në rrjetet sociale Troin, ku natën të fundit mori vëmendje komenti i Fifit. Këngëtarja komentoi disa zemra në postimin e Aldisit me djalin e tij, duke treguar kështu mbështetjen e saj dhe raportin që ka me djalin e partnerit të saj.